Verona Osmani, e cila me profesion është psikologe, e që ka dhënë kontribut në këtë fush, do më thënë, për 5 vite. Në anën tjetër e kemi Yll Dervishin, bashkëpronar në Zone Club dhe drejtor general në Unum Festival. Ylli dhe Verona në fakt janë njohur më 4 qershor të vitit 2017. Ata janë takuar në një klub nate në Prishtinë dhe që nga ai moment asnjëherë nuk janë ndarë nga njëri tjetri. E dhash një përshkrim krejt ndryshe. Mirë se erdhët. Nëse mundem të drejtu me but. Po, s'ka problem. Okay. Verona, faleminderit. Faleminderit edhe në emisionin e Diela Vlen, e gjithashtu njoftohen edhe shikuesit që nuk je thjesht vetëm Verona e Bucit, po një psikologe që po ecë me hapa shumë të sigurt në fushën e saj. Faleminderit shumë që keni ardhë në Edje Lavlin. Bucin e kemi pak me grip, po gjithsesi e falenderojmë që ka ardhë, që ashtë të qysh është. Po në vatë viruset që është jashtë ashtë është, si më dollë më ka kapë më në erë, po besoj që më ka lënë atë dhëtit. Besoj viruset matë këqia e në kona atje më rana, kështë që mirë është këto. Këto viruset e në përbalushme. Okej, keni nga 10 pytje në këto vazët e qelqit. Jënë disa pytje që nuk e dija keni pas ras me abonjani tjetrit. Po me që se jeni që nga viti 2017, besoj që po. Besoj që s'ka pështu nga i pyte që nga këtë një një bunja një tjetërit. Kush për njësi pare? A, Verona. Ose e para. Oke, hajde. Se gjithë, natë parat duhet. Shalon e pyte që ke bo më herët. Kor. Qa ka një drenicak që nuk e ka një Prishtina li? Hajde, që ka ka një drenicak që nuk... Se ka vendase Leonora Jakupin. Okej, e arsyshme kjo. Se di ti tërsen që ka një drenicak. Se në Prishtinali ka dalimi është, se Prishtinalia nuk është drenicak e drenicak e bo Prishtinali. Okej, mire, miru përgjigje. Hajde, bëtë të. A që ka një gjakovare që... Nuk të shuaj ma është që ajo pytja. Tri gjera që duhet të mbaj gjithdo grua në qantë. Wow. Te, që aki në qantë, tri të sanë që ki. Unë e zakonisht i mbaj qantë atë shumë të mbaja dhe shti gjithë shka. Por në ashtë ta tri esenciale, kisha thonë një labil për buzë, një lidhëse për flëk, edhe orbita. Oke, shtria. Edhe qëncët e kjerët, talë se tash. Po, dhe qëncët e kjerët në vynë. O, vala, si të mos ma shumë se burave në vynë. Po, dhe shumë. Oke, tash rrëdhen e ka Verona. Hajde, Veron, na i pytje dreni cakske. Hajde, dreni. Cilja është kanga që të këthem pas në ku? Do më thonë, krejt bëhet pjallë për kohën e juj. Do më thonë, 2017-2024. Një kongë që të këthanë në ko. A është një Eliza Hoxha. Kveho. Kveho, po, Eliza Armen Drejibagici. Cila? Së më këtota. Eliza Hoxha këtheu ti në anë. A ka pas nevoj mi thonë këtheu, Veronës, a? Paj, këllimit janë një që është jelë shetë, anke. Edhe Armendër Gjibagici, po nuk më kujtot, jam një kongës, dhe që e di që një për i preferunat mi, janë gojshëm atër bashkë. Okej, e rëndësishmë është me i ditë, cilat janë ato, po, që ato kongë, jo, që tash, po du me thonë me i postin, me andjën tonë, se më andjën tonë, normal, se sa artur shumë të më kujtonë atë moment. E dhe one, si të sa artur shumë të Eliza, one e di që diçka njëve dhe vena lidhë, me një periud pëhore. Në Big Brother, më kujtë e kemi një arajsh. Me njerë momenti, po. Të bëtë gjiru me kërë. Okej, bëtë rada jote. Në nëmërë tri arsye pëse e dashuruan në mua. Tri arsye, t'i zbulojmë. Tri arsye, së më leshit mu që të më nga bubutë. Po, garanti vjena i pytje. Ashtu. Tri arsye. Ka shumë arsye pëse jam me bucen. Oshtë shumë bujar. E ka zamën shumë të mirë. Edhe është shumë karizmatik, është shumë... Ajgaregji. Edhe i tërhik njerëzet. I tërhik shumë. Njerëz kanë qëfë me najtë me bucët. Dhe thonë magnetën, ha? E në gjaj shumë, si magneti edhe te. Masi, pa të qëfë me qëllu qëto tri pytje. Jo, Verona të nga bo pytje. Për shkërë atë arsipa... Shkërë me pytjet e Veronës. Jo, do është unë me ta bo kështu për i shpisë që dënë. Apo dëna jo? Ma mirë, më pëpytë. Ajtë, okej, në është ta ka, në e pëpytje ma.
Wow. Lexoj 3 mesazhet e fundit në Instagram. Stasha. Qitash. Oh. Jo, ani tash, ku çfarë mesazha vin, garant. Jo, lexoj çat. Una e. Çato, jo se a di ç'është e mira. A u kon çik e pyetje për me për se, mas fare mesazhe. Kemi apo bucet. Ona mi lexoj 3 mesazhe. Po. Oh. Çore. Ce sa janë mesazh për 9 minuta? Për mu je fitu zbir. Qashtu? Vet. Mu se le doj. Le doj se ka shumë falide. Se pika nese veç. Hajt s'ka problem. Se baba e ka, me pa, para. E dyta motra jam që që paske dal për i shpis kështu. Se që më me grep. Po. Edhe edhe Mirdone ma ka qu një video, po se di qa më ka qu, s'po me qel. Edhe fundit, taman, mos kam apo. Garanta ka qu një video prej skenës, se ma herët jo në kong të. Sigur prej skenës më ka qu. Okej, okay. Po do kështë taman i sinqert. Me... Po taman, që. Ato në sinqert në kone, lana me shkoj, gjithë. Vliro në halofja me në gjë Instagrami, shtu që nuk është të rrisi. Oke, okay, kush e fa dronën? Më si hina felet. Jo, më mjë. Nëse do të kish mundësi të bëja vesh tri numrat e telefonet, cilë do të ishë? Nëse ishë të është një pas tre numrat e telefon? A, po, nëse do të, po dhe nëse kishe pas tre numra. Vesh tre numra, nëse i kishe pas për shembull telefoni me regjistru. Vesh tre numra. Tre numra. Okay. Cilët ishin kona ta numra që i kishe regjistru? Të babit, mamit edhe tyllet, të bucit. Okej, okay, po këta përmanësh i den. Po. Po, po kanë rëndësi, është rëndësia që ajo. Me regjistru me zemra, një të kaltërt, një të kuqe për bucin e bardhë për nanën. Bile i kam edhe kështu në call emergency që është. Okej, okay, domethënë ta të tret. Okej. Okay. Rada e Veronës. Veronës. Okej. Okay. Mfalni se unë njihna për që i përzi rradh të pak. Si e para mendon dasmën ton? Me të pona, se di, kam shumë... Drenicak, ta më Drenicak, po një njën drenic, me familjarë si kam shumë kamabak. Edhe njën normal këtë me shëshni, dy dorsme, njën drenic... I para me nën dy dorsme, njën në bord shpis, po, sigurisht ta si dorsme tradicionale e mirë, e ma ndi edhe në edhe njën prishtin me shëshni. Me after party? Të qysh. Zonë klau. Të qysh, të një zonë në shumë. Krejtë. Mas dasës. Okej, okay, butë rada jote. Okej. Okay. Cili jemi me gjelozë? Alëzë drejt. Drejt. Seriozisht. A ka nevoj për përgjigje? I po, seriozisht, e kisha pas qef një përgjigje të sinqert, që ashtu që është jeni kon gjithë. Kush është pak ma gjeloz? Për Veronën e kemi pas që nuk është gjeloze. Jo, heq as pak. Po më do këtë ashtu, e qëre, ta është gjelozia e ka një farë lezetit vetë deri me një mas, po. Që që shma për rrani. Po po e këtë mire vetë, ma interesant është. Se po s'me ka një gjelozi shma tash, edhe mirë kuptushme, një gjelozi e bardh është pa prej anës Veronës, po në anën tjetër nuk e dim gjelozin e butit. E butit. E zez, da. E gjelën e katëm sheftë. Po dhe? Jo. Vlira Petregaj. Që kështë e vlerësu? Unë që kështë e vlerësu. Gjelozin, unë jëmë edhe pak që e shprehe, buci e manë ma shumë vete, edhe nuk është që e shprejte, unë. Ama kur buët gjelozë, është shkon te i kalën ekstremin. Ekstremin. Do me thonë është ma ekstrem se une. Se te i kalën po ekstrem, se me te i kalën ekstremin të... Jo, jo, te i kalën ekstremin me nëj, të arë së di, nuk e kena pas dikën me nga vlerësu, unë me nëj që buët se nuk buët, po kur buët më ndej... Po dhe që sëmë ka së dyqyshë. Ma me menja që në ftyrën e ti e dalon që është gjelozë. Oh. Mjafton që ajo. Po, edhe pse po, se besoj që ka ardhë puna. Po, edhe pse se ka ardhë puna. Që ajo është krejt që. Ndërsa Verona është po që është një vajzë me një zemër shumë të hapën, e dashën, e dashtën, që edhe e kuptushme, që gjelozia është aty, se qyre dorën zemër që 20 vjetë jo martu në halo gjelozoj pak. S'kom qare pak. Ka shre thonë aty ku qashtu që s'kom mujtë me qenë prezente, edhe s'kom mujtë me bukur jëmë konë komplet e pa fuqishme se... Okej, okay, pa e ka po, edhe atë gjelozi e ka po edhe ftyrën tonë e buci, njëjë, si kur se te. Okej, okay, rada e jote. Unë e bucit shumë pyetjet më të mira se kjo më këmë do për. O, për nësë këna zgjetu pyetjet. Qëmë. Jera,
Më thuaj të dua në... Po da? Më thuaj të dua në 20 gju. Jo, jo, 20. 3 është, 3, a 5? 3. Ok, 5, fal. Ti amo, te amo. Jo, ka dal, ka dal. Ti amo, te amo. Ti amo ke... Kjero është spanjolisht. Te amo. Te amo është... Ti amo është italisht. Ti amo është italisht. Te amo është spanjolisht. Te amo, po dhe te kjero. Jo, po te kjero nuk e di, te amo është. Pa, me amë rupak. Ani, hajtë. Ishtë një vedesh. Bravo. I love you, edhe shqip të dua. Jo, shqip nuk logaritë. Jo, nuk e logaritë. Se visi vjeru mërë. Po pas i din krejtë që një zetë ka shumë ma intro. Sobre. Po së më gavli. Edhe një avre, që ishë japonisht. Që ishë? Ja, ja. Ka shtë e kiro. E gjumë një të njërë, ndash jam arën të dhe e kuptojmë që ishë është. Bash. Fjallë për gdhelëse që të përqen të dëgjosh nga anë. Fjallë për gdhelëse që i thot Yle. Falim dire që egzistam. Jo, ka shumë fjallë për dhejtëse. Në është ta që kje pak ma e veçantë. Falim dire që egzistam. Falim dire që egzistam. Po, shumë e bukër. Është fjalli. E butë të? Po, në? Cële të pëlqenë? I krije sa me mira që ka kriju zote. Po, që thotë Verona për ty. Që thotë ta? Po, Verona, po, unë e thamë Verona. Verona që më thotë të mu. Po, cële të pëlqenë? Qështë tirë, Verona, një amën për gëdhalës që e din që i ko kanë një mund të mirë. Po, bebë, bebë, kërë më thirë bebë. E din që është okej. Po, mija, kërë të më thirë ëllë, e di që së është bjerë. Ëllë. Së të më thirë në amën, e di që është bjerë. Okej, Veronë. Për tje para fundet. Cili jemi më kokëfor dhe cilit imbitit hatri më shpejtë? Ma kokëfort. E thjesht po më doket? Po, e thjesht. Ma kokëfort, pa mënoj që jam mëne. Bravo. Mënoj që për dhutë konë. E hatre, Veronës jetë atë. I metë, po krejtë femnave ju metë hatre pak ma shumë. Po, nështë ka njerë, unë e pak. E pak, jashë. E të prej po. Sa të gjatë i natë? Jo, jo, më kalonë shumë shpejtë. Jo, më kalonë shumë shpejtë. Nështë të pak edhe profesioni e bëndë vetën, edhe unë jam shumë, e këptu shumë, kalion shumë shvejtë. Shumë, oke. Buci, këkëforcine, ka pak ma gjatë. Krye... Bung. Bung, që thonë. Oke, radha e bucit. Cili i vënoj mesajët në telefon më shumë? Se nam i vënoj e dim që të dy partë i vënoj, për pak më shumë. Jo. Të në asë ndodhë që kja? Vjosë, vëqë në qëtë se... Interesant është edhe buci edhe kur është në punë, që është në antëm, përshamë nëse mu... Duhet diqka. Ose më duhet diqka, mi këthen me një herë. Po ti besoj nuk i këthen me një herë. Valla, edhe one. Ja, dhe i vërëmë. Jena shumë të përpekë, se di, po menej që... A ju ka rasit në një herë të dytë me konë? Jo, kom për i marveshë kërë e gra nisi, kënë Po, po, qështë jo. Interesant është edhe kur i thujna, për shumë, jemi largë edhe dytë njëtën ku i shkrym një tjetit edhe ajo shumë interesant. Gjëta nuk është që në ndodhë mi vënu. Ja, nështë në qësë shkëm pas baterin. Deri sa të bëni na i fmi se e shenë. Më ndjej. Garantëm e përdor telefonin. Telefonin, hështë për ta garantoj. Gjelozia shkon nga ona e bucit. Okej, pytja e fundit. Për ndyshe shumë pytjet interesant, edhe ju përcaj. Janë të kapshme kështu, ju diçka me spica se u lodhë buci prej këtyne pytjeve me spica. Wow, nëse din qëto, qa kom pas vesh në takimin e parë? Ose kur më ke pa për hertë parë? Po dhe qëto ka pas vesh? Në takimin e parë... Ose për hertë parë kure të karonë si takime? Qera parë që jemi njëftua? Kur t'ka pa buci ty? Ma e përdojnë për portokallë, fësam portokallë ke pa zeshë, që ato dy qysh... Rut, përgëzoj, se... E kam si imazh, si imazh... Të pa shlyshëm, a? Po, normal, e dy qysh... Sa artë është në gjyre në portokallë veshën, e më kujtën që atë... Po, e vërtet është. Veronë ti, kur e ke pa për herë të parë, që ka ka... Këmish dhez nëse zgabaj? Po, sa në vëzë gërë... Një video kështët... Së në veç që edhe është të veç zikate veç në kështë që... Ska mujtë me pas në i opcion tjetër. Bus pëtje e fundit, sa shpejt shkun mërë, që tash më do këtë me abone, do pëtje kështu. Lirësht.
Cili nga ne i prish planet në momentin e fundit. Ma mermenja. Jo. A jo, a? Për kondra zhe. Jo, për kondra zhe. A dim se për shkakt punës e koma. Jo, edhe kështë qëse, edhe në qëse jam pun, edhe diqë ku, për shumë, këj në nëj plan paradite, që unë vërë se e prishë, s'kam qef me të se tani, tani dalin fjallë, që shtje pëse ma prishë planet, jo nëj prishë. Bravo, që dora. E kështë që në rigati kështë e pjesë shumë. Nuk në, po me ndoj, në është ta ka ndodhë, po qëtash për momenti nuk më bjen me, nuk besoj që keme qëse raste. Që ju është prish planet, kër i keni bo planet, kush mi a prish juve planet, hala, po thëmë, nuk kemi, nuk ka, për shambull, se është në nëjë grip, nëjë send, ta prish planet, po kur jeni, hala... Ja, dhe sot që si a prisha planet, në ditë tonë... Sot për shambull, Verona, që kusë të dashur, ka ardhë në emision, Buci ka dosh me nga dështu emisionin, po... Normal, një grua e fort që ndronë mrapa një... Vesh më bëjke alja, dhe se munë është sanë mirë, po dukër sa njështë. Edhe më bëjke keqë prej juve, se e di që e keni planifiku që me qenë a prezente dhe... Ju falenderoj shumë për këtë pjesë, e falenderoj Bucin në fakt që ka ardhë me grip, edhe nuk i ka rohë alja me u rikuperu, ndoshta prej... Jo kretë, jo kretë, po paka shumë po, po jo kretë, dhe së të mësë... Buc ti mas leti e ke pas, psikologën të shpia. E knaqë se kejtë ka nevoj për psikologë mas ati tretmani. Në më thonë, po, me qëse psikologën... Ka pas dhe seansa. Ka pas, që i këtë rona. Ka pas dhe pitit. I ka kalu pa varna. I kalu, i kalu. Pa terapi. Pa terapi. Falënderit shumë që ketë kaqë simpatike dhe shumë të tjertë dhe shikus me panë në tjetër të... Ju, i falimderit suksese në të ardhën, ty në profesion. Falimderit shumë. Veron, e gjithashtu edhe ty pëtë në biznesit e tua, jetën të në që e kje. Falimderit shumë. Shikus dashur, të vazhdojmë tutje rrjedhën e emisionit me sfidën e binjakeve, që është sfida apo rubrika 2 në 1.